Ne do të ndalemi sërish tek e njëjta ngjarje të anoncuar pak më parë që ka ndodhur pak pas mesnatës së djeshme ku me rënien e një ascensori janë plagosur dy gra në zonën e Astirit në kryeqytet. Ndërkohë do ta kemi sërish kolegun Arsen Rusta, pasi pak më herët kemi zënë me gojë në fakt edhe çështjen e kolaudimit, një element ky i rëndësishëm fakt për sa i përket sigurisë së ascensorit në përdorim për gjithë banorët, por do të kemi detaje të reja lidhur me këtë pjesë, pasi duket, me sa duket, si pas edhe kolegut Arsen Rusta nga informacionet që ka mundur të marë, nuk ka pasur kolaudim ky ascensor, apo jo Arsen, përshëndes edhe njëherë. Përshëndetje Elda, në fakt jemi interesuar pranë inspektoratit shtetëror të inspektoratit teknik shtetëror dhe mbikëqyrjes së tregjeve rezulton se ky kompleks dhe kjo shkallë këtu nuk e ka kolaudimin e ascensorit i cili është detyrim ligjor sipas ligjit numër 10489 datë 15 dhjetor 2011 dhe sipas VKM-s 1056 23 dhjetor 2015 për miratimin e rregullit teknik për sigurinë e ascensorëve në përdorim pra në përdorim në Republikën Shqipërisë. Aeroporti Rezion ka mundur siguroj formularin që duhet plotësoj çdo ascensor, qofta i publik apo privat, dhe duhet kaloj në kontrolin e ISHT-s, pra Inspektoratit Teknik Shtetëror Mbikëqyrjes së Tregjeve, dhe rezulton pak nga hetimet paraprake se kjo shkallë këtu nuk e kishte. Ndoshta ka qenë ky shkaku apo ka qenë largimi i energjisë elektrike, kputja e kabujve apo një pajisje e cila s'ka funksionuar mbetet për tu hetuar në mënyrë të theluar e cila po kryet tashmë një hetim dhe pritet që në mesditë tu të mbërrinë sërish inspektorët për bërë matje dhe kontroll teknik, ascensori është jashtë funksionit. Ora 23:35 minuta në mbrëmjes së djeshme ka sjell situata e paniku, tu fatkesish ende një zonjë është në situatë kritike për jetën, po çfarë kërkon ky formular i siguruar nga Report Televizion dhe mendimin e regjisë nëse është mundur ta kalonim në transmetim? Po e kishim, e kemi aktualisht, po e kishim edhe pak më dhe vendosur në shërbim prej 1 janari 2020 është ekzistuesi instaluar dhe vendosur në shërbim para 31 dhjetor 2019, plotësohen të gjitha pikat, aplikimi para, aplikimi për regjistrin e një ascensori, nëse ky rast janë numri ascensorit të regjistruar, emri i plot i instaluesit, kërkohet se kush është kompania instaluese, adresa instaluesit, më pas kërkohet se kush është personi përgjegjës, pra adresa e personit përgjegjës, mirëmbajtësit apo administratorit, nga ana tjetër kërkohen të dhëna se ascensori është instaluar në vendin e punës, qendra tregtare mjedise shtëpiake, ndërtesa në bashkëpronësi, dhe ndërtesa në bashkëpronësi është pikërisht ky rast ku ne i referohemi pallate, natyra e përdorimit tash në natyra e përdorimit kryesor të ndërtesës. Në rastin e ascensorëve ekzistues plotësohet nga personi përgjegjës, në rastin e ascensorit të ri të instaluar, pra kërkohet nëse ka një instalim fillestar apo është një rikontroll. Ka dhe terma teknik, në fakt, si që ne kemi raportuar, ascensor me piston apo me kavo, ky rezulton se është një ascensor me ascensor dhe një ascensor me kavo dhe ka disa tipologji, tipi ascensorit. Ascensor me kavo tërhese konvencionale, ascensor me kavo tërhese dhe pa gabin, ascensor i tipit hidraulik, këtu nuk kemi një ascensor të tipit hidraulik si qishte në rastin e freskut ku një vajzëre, pra një nënë e re atje humbi jetën, ascensor i tipit hidraulik pa gabin, ascensor për përdorim nga persona me aftësi të kufizuar. Klasifikimi i përdorimit kërkohet më pas të dhëna nëse ka transport njerëzish, transport mallrash, transport njerëzish dhe pajisje motorike, apo për ascensor për transport njerëzish dhe shtrati, siç ndodh në rastin e ambienteve spitalore. Pra, nëse në pamjet par duket se kur në Shqipëri shumë gjëra nuk funksionojnë, nuk ka kontroll, nuk ka institucione, në të vërtetë kundërta është krejt ndryshe. Ka institucione, ka kontroll, ka të dhëna të detajuara të cilat duhet plotësohen, ka formular po ashtu, siç sa zbatohen Arsen, ky është problemi. Dhe do duhet plotësoj çdo bashkëtesë, po sa zbatohen dhe sa kontrollohen, mbetet për tu parë dhe në mos zbatimi dhe mos kontrolli i tyre, në fakt nuk është përgjegjësi as e shoqërisë, as e medias, po është përgjegjësi institucione për cilat ne paguajmë taksa. Nga ana tjetër kërkohet
numri serial i ashensorit, prodhimi i ashensorit, instalusi i ashensorit, data instalimit, kapaciteti maksimal në shumë ashensor, shumë kush për nesh mund këtë parë, ka një tabel sinjalizuese, pesha maksimale 400 kg, 500 kg, 800 kg, kapaciteti maksimal 2 persona, 4 persona, 6 persona, këta, to janë të dhëna teknike në fakt që duken pamjet parë të thjeshta, por nuk duhen neglizhuar, sepse nëse një ashensor ka kapacitet për 4 persona dhe aty hypin 8 persona, ai nuk është më ashensor, por është një mjet lëvizës i rrezikshëm. Nga ana tjetër kërkohet lejon apo jo ashensori hyrjen e persona me aftësi të kufizuar. Në fund të këtij formulari deklaroj, unë i nënshkruaj me emër, aftësi mbi emër, deklaroj se informacioni i dhënë në këtë formular regjistri në bazë të njohurive të mia është i sakt, në shkrimi pozicioni emri i kompanisë. Dhe pasi bëhet ky formular, dorëzimi i kalon më pas inspektoratit shtetëror të teknik, i cili nëpërmjet inspektorëve të tij dhe kompanive private të kolaudimit e certifikimit mbajnë mbi kryer këto ashensor. Por, nëse bëjmë të pak të një kontrol të imësishëm në gjithë apartamentet, palatet, qendrat tregtare, apo kudo ku në Shqipëri ka ashensor, rezulton se një numër i kufizuar i tyre i kanë plotësuar këto parametra teknik që janë mjaft rëndësishëm, pasi një dokumentacion i tillë, një kontrol në filtr mund të shmangi situata kritike, humbje jetës, situata tragjike, pasi kanë qenë vetëm dy persona, mund të ishin më shumë, mund të ishin më pak, mund mos ishte edhe askush edhe mund mos kishte ndodhur kjo ngjarje, por këto ashensorë janë pjesë e padukshme për përditshmërisë tonë, por duan një kontroll për të shmangur situata të rënda. Legjislacioni ekziston, legjislacioni 2011, VKM-ja 2015, i cili detyron institucionet shtetërore të monitorojnë pra institucionet shtetërore siç është Agjencia e Menaxhimit Teknik dhe Tregjeve, kontrollojnë përdorimin e ashensorëve, menaxhimin e tyre, kolaudimin e tyre, por nga ana tjetër edhe banorët kanë një siguri. Por si krijohet kjo siguri? Është administratori, një pjesë e mirë e pallateve dhe lagjeve në kryeqytet kanë paguan tashmë të licencuar nga institucionet lokale siç është bashkia, por nga ana tjetër ka edhe shumë prej tyre të cilët vazhdojnë të jenë ilegal dhe jo të certifikuar. Arsen. Dhe kjo pagesë përditshme apo e përmuajshme për 1000, 1500 lekë edhe më shumë, sjell që në këtë situatë ashensori nuk është kolauduar. Ktu do të kemi një zonjë. Përshëndetje. Si jeni? Jeni banore këtu? Çfarë ka ndodhur më brëm këtu? Sa ishte ora? Unë nuk isha këtu se unë kam shtëpinë në një krah tjetër. Po ashensorin e keni përdorur më herë? Po. Pas defekte? Defekte ndodhin këta sepse mas sirianëve janë pak si matë lodhur, po ato kemi gati se dajen ka menaxhera, daja si avniun. E keni ju? Po. Adhe... Kontrolloni mirë mbanë? Po, po, gjithë, bilë një telefonat, vinë urgent, edhe ishëm gjumë, me këmë thonë, mja, ha, kanë ardhë njerëz, a duhet në imi, thamë une? Jo. Të dëgjuar për një shtatë zënë e cilë është dëmëtuar? Po, e kanë ardhë të gjuë. Qa ka t'i banonë? Së di, se vetëm se e di se me këtë kata më 5-6 në së di e. Po isha lë zotë e rua dhe ato dhe gjithë këto, se i ka një gati këto në shënësor vetë. Okay. Falimderit. Falimderit ju. E kam dëgjuar e situatën e 7 zënës, e cila aktualisht ndodhet në spital, banon diku 4-5 ose 6, nuk e kanë tamam i den. Ashensori ka pasur probleme, pasi këtu kanë jetuar edhe mujahidinët më herë, disa prej sirianëve të strehuar nga agjencia jo me menaxhimit të refugjatëve, janë disi më të lodhur, por janë kontrolluar, janë mbajtur, janë mirë mbajtur. Gjithsesi, rezulton pak nga informacionet paraprake inspektoratit të shtetëror të menaxhimit, kontrollit të tregjeve, nuk e ka të certifikat të cilën ne raportuan dhe dokumentacionin krejt plotësues, por një ashensor i cili hera herës ka pas defekte. Këtu, në fakt, jemi me dy banor tjerë të cilët banojnë në shkallën e parë, por mundohem t'i pyes, përshëndetje, si jeni? Si kaluat? Mirë, ju pash pak më herët ishin balkon këte nga shkalla e parë. Këtu banoni? Për sa vitesh? Ka 2 vjet. Ju e merrni ashensorin e herën ka 2? Rrallë. Ka një herë defekte, kontrollohet, menaxhohet? Si është situata? Deri tani nuk është keq. Ti flasim gjërat ashtu siç janë. Problemi kryesor është këto. Sepse në ashensorin që mbanë, në një kafas të voskë, që duhet për 2 ose 3 veta, ne përvesh plaçkave, elektroshfjake, pajisje të tjera, ne futim edhe 5 veta të tjerë në brenda. Dhe mbi kapacitetin. Mbi kapacitetin dhe harrojmë pasaj se jo vetëm i bëjmë të në vetës, se prishet akensori dhe pasaj duhet mund qitë në katët pilartë në kantë,
E kisha më madhash, sepse ajo rrezikon edhe jetë njerëzish. Siç ndodhi mbrëmë tek shkallët. Në fakt, keni dëgjuar jo mbrëmë, ishit ende zgjuar apo? Po, po, po. Si ishte situata? Kishe panik, tension? Pa diskutim, ishte vërtet një situatë shumë alarmante. Pastaj, unë se si e kanë zgjidhë, nuk e di këtë çështje. Keni dëgjuar flitet që një zonjë, shtatë zonjë, ka është dëmtuar? Isha zbrita poshtë, e pash konkretisht, por natorë të mbirë nga rëkohë të akëncori nuk është... Ishte mbirë nga rëkohë, sa vetë mund të kishtë në brunë? Tani, si pas lapëve që këtu në qatë në orin, dikush thoshte që kom padur gjithë familin aty 5-6 veta plus fëmi. Tani, përveç një gru 7 zanë, pra, ka pasur edhe fëmi. Ka pasur edhe fëmi. Pra, është një rrezik shumë i madh për njerëzit të ndërtuar. Faleminderit shumë, shpresojmë që apeli juaj do të dëgjohet, ashensorët të përdoren dhe menaxhohen me kujdes sepse rrezikojnë edhe jetë. Faleminderit juve. Faleminderit. Është ky apeli një qytetari i cili banon në shkallën e parë, në fakt kanë të njëjtin ashensor me shkallën e dytë. Dëmtimi ka ardhur vetëm shkallën e dytë, shkallën e parë ende fatmirësisht jo, por ndodh ajo që në të përditshme vendosen elektroshtëpiake mbi ngarkesë, mbi peshë, ka sjellë këtë situatë kritike. Rikonfirmohet edhe herë lajmi që ne kemi raportuar për mëngjesit të sotëm, kemi të bëjmë edhe me një zonjë shtatë zonë e cila ka dëmtime. Në fakt policia nuk e ka përmendur, banorët tu e konfirmojnë edhe zotëria e cili ka qenë prej momenteve përpara ka konfirmuar për Report Televizion, por edhe zonja. Shpresojmë që do t'ja hedhë banon diku në 4-5, 4-6, por ajo që ka e bun me shumë pikpyetje këtë situatë është dëmtime, defekte, situata fatkeqe mund ndodhin pa fund, mund edhe mund mos shmangen, por mund menaxhohen, kontrollohen. Ajo që ka rezulton është se këtu na mungon kolaudimi si pas inspektoratit shtetëror të menaxhimit tregjeve dhe situatave teknike. Arsen, se së shpallat. A është bërë, si duhet bërë dhe sa herë periodikisht duhet bërë, bëhet për tu nxjerrë më pas nga hetimi. Po Elda. Kontrollet bëhen shpeshta me aq sa di unë edhe se dhe unë pallat banoj, kështu që merren para për të bërë shërbime sa herë paraqitet për sa i përket ashensorit, por ky pallat është i ndërtuar në 10 vjeçarin e fundit. Paka shumë. Në fakt janë pallatet të cilat janë diku ke 1 dekadë, 10-15 vjet, por ashensorët janë të vendosur disa vite më vonë, diku ke 5-6 vjet mund të jetë. Por faktikisht ka një mungesë me dokumentacion. Po laudimi, po pra, se duket kohë shumë e gjatë. Kontroll, menaxhohen, kontrollohen, por është tjetër. Është tjetër në pamjet pa një ashensor që pastrohet, që mirë mbahet, që i ndërrohet një çeles apo një llamp apo diçka tjetër, por është një tjetër kolaudimi pjesëve teknike të brendshme atyre që janë padukshme, motori, që janë më të rëndësishme. Sistemi frenimit, pasi ato janë vërtet padukshme, por janë më të rëndësishme dhe duan pajisje, duan njohuri, duan ekspertizë teknike për t'i bërë këto kolaudime dhe në pamjet pa një banor mund thotë po, riparohet, kontrollohet, pastrohet ashensori, por nga ana tjetër, a mirëmbahet sistemi i sigurisë teknike të cilat janë nga kavot, frenat, tensioni, pastrimi i brendshëm, pra ka shumë elemente të cilët ne do t'i ndjekim edhe në ditët vijim, por nga ana tjetër, sado ndjekja e mediave, nuk duhet institucionet t'i harrojnë këto situata. Jemi në argun kohor jo më shumë se sa 3 viteve dhe nga fresku vim në mëzez në zonën e fundore të Astirit. Një zonjë re atje humbi jetën teksa doli për të bler diçka ushqime për fëmijën e saj dhe jetonte me qira. Zona populluara, zona shumë populluara. Që mos na përsëriten, jo vetëm kryqit, jo vetëm kryeqytet, po kudo tjetër duhet që institucionet nga zyra të dalin në terren dhe t'i kontrollojnë këto elementë sigurisë teknike kaq të rëndësishëm. Le të shërbej kjo edhe ngritje zëri, nuk dua të të përsëritet sërish e njëjta situatë, por le të shkojmë deri në fund Arsen në për të kuptuar më qartë mbi ato anomali që mbarten prej vitesh në fakt me ndërtimin e pallateve të tjetë edhe në fillim me çmimet e larta që shiten këto apartamente dhe mungesë sigurie totale për sa i përket asaj pjese të rëndësishme që në duke është rutinë, por në fakt të merr jetën. Domethënë më mirë të bjerë një buton sesa të të bjeri ashensorit e të të... Dhe me thënë, kjo është një situatë dramatike, me thënë drejtën. Çdo element, çdo element sa do i padukshëm, sa do i veçuar, ka rëndësinë vetë, butonit vetën, energjia elektrike vetën, sistemi hidraulik vetën,
Sistemi zjarë fikses, po ashtu ka rëndësine vetë, pasi shumica palate kanë detyrim ligjor të kene sistem zjarë fikës, por për mos të kaluar në pjesën e luksit, duhet që këto sisteme që kanë përdorim, kanë menaxhim, kanë bëjnë me jetën drejt për drejt të qytetarve, të se cili për nesh, pasi pa çka gazetar, pa çka zjarë fikës, zyrtar, krye bashkiak, krye minister, politikan, deputet, drejtor, në mbrëmje, në jetën tonë përgjithshme, në gjithë banor përdorues të ashensorit të bashkëtesës. E drejt. Dhe do duhet që ta bëjmë secili prej nesh atë që kanë atakon përgjithsinë e bashkëtesës për të shmangur këtë situatë. Fatmirësisht nuk kemi jetë humbura, por fatkesisht kemi një situatë që nëra për i përsëritet shumë shpesh, tre vite më parë me tragjikisht jetë humbura, tu me situatë që fatmirësisht ende nuk ka viktima, por kjo nuk do thotë që ky është ashensori i fundit që ka probleme në kryeqytet. Nga ana tjetër i bëjmë një apel çdo banori të pallateve me ashensor, nëse ata kanë një situatë kritike me ashensorët e tyre, me situatën e bashkëtesës, le të raportojnë në shqiptara.com dhe Report Televizion dhe ne do ta ndjekim hap pas hapi nga portali jon në numrin e WhatsApp-it e deri tek rrjetet tona sociale për ta ndjekur situatën që shqetson këta banor me përdorimin e ashensorëve dhe bashkëtesën. Edhe nga njëra anë dhe nga ana tjetër, për qënë më të përgjeshëm për të paguar mbi shërbimet që na kushtojnë jetën. Arsen, unë të falenderoj. Kjo apel do të gjohet.